shinën të gjithë vendin, por si ndryshon moti. Vranësira të dendra do të dominojnë gjatë pjesës së parë të ditës, duke rrezikuar rreshje të pakta dhe të izoluara shiu. Mesdita sjell zhvillim të vranësirave në të gjithë Shqipërinë duke rrezikuar shira. Por mbrëmja dominohet nga vranësira dhe intervale kthjellimesh në zonat qendrore dhe veri lindje, por vranësira të shpeshta dhe shira lokale do të ketë në zonat bregdetare. Sipas Meteoalp, temperaturat e ajrit do të rriten lehtë në mëngjes, por mezi ta ruan vlera konstante duke luhatur vlerat minimale dhe maksimale nga 6 gradë Celsius në zonat malore deri në 22 gradë Celsius në zonat e ulta. Era do të fryejë lehtë me shpejtësi 30 km/h nga drejtimi perëndimor jug-perëndimor duke krijuar në det dallgëzim 3 ballësh.